luftë. Ne në rast juridik nuk mundet me ndodhë. Sepse është vota e dyfisht. Mundet me ndodhë marveshje me Serbin. Etash marveshje me Serbin. Po pse jo? Etash që ka fletë marveshje me Serbin. Edhe Vučić kishte folur për një ufizim me shqiptare. Vetë ta përfundaj, se nuk e kryva. Ideja sot e vetë diskutimit për me u kthyë edhe njëherë të shkëmbimi territoreve, e legitimon sulmin terrorist të Serbis në veri të Mitrovicës, në veri të Kosovës, sepse Serbia ka pas synim aneksimin e asaj pjese. Dhe kush po thot na që mundemi, dhe kush po thot na që mundemi sot me negociu qysh me marë luginën e Preshevës. Cilin luginë të Preshevës kime marë? Sa metra kime marë? Sa fshatra kemi marrë? Sa është bërë kjo diskutimi për metra? Vesta përfundoj, bre. Për njerës duhet me full, bre. Dhe sa teritorit i kemi dhonë? Shumë e rëndë. Për njerës dhe bëjmë ideja duhet me full për njerës. Ideja njerësve për bashkim të Kosovës me Shqipnin është e koncentrume edhe në iden e prishje së shtetit Kosovës. Prishje e shtetit Kosovës është akti ma i dëmshëm që mundet mi bo kombit, jo vetëm Kosovës, po krejtë shqiptarve. Ne kemi partin që udhëheq me Kosovën i ka fituar 50% që deri vonë nuk është ngritur në këmbë kur është intonuar himni i Kosovës, kur ka valuar flamuri Kosovës. Po tash kjo nuk do të thëtë që ne të gjithë duhem më u bo ranca si Albin Kurti. Unë nuk bojmë ranca si Albin Kurti. Unë flasë për gjendjen faktikën cilin jemi. Ideja prishës së shtetit, rana komplet. Ideja e prishës së shtetit Kosovës është e dëmshme, është antikomtare. Unë nuk du, në thelbë është antikomtare, unë nuk du me prish shtetin e Kosovës mi a bashku Kuksit. Nuk du. Nuk du. Shteti Kosovës ka me egzistu. Qështu me mundësin për një konfederatë përbashkët. Dhe atëherë është krejt diçka tjetër. Mos harro një fakt. Demokracia jonë, cilën jetojmë na, është ma e mira në rajon, pavarësisht tendencat që ka për me i prish. Dhe vetë bashkimi me Shqiprin, paramendoj e qëfar problemet, do të nësilëshin neve mrena për mrena shqiptarve. Dhe me thonë, Shqipnia... Fakt problemesh? Po, është e ronë me thonë, po Shqipnia është një narkostejtë. Shqipëria është një shteti drogës. Dhe Shqipëria është vendi ma i pasigurt për jetën, për sigurin publike, për gjithë shka. Tek si ta shka njës me u formësu pak, arrestimi, akuzat për disa zyrtar të lartë. Dhe veç paramendoj situatën kur t'ishim bashkuna, kur në fakt... Kemi problemet që është mëdhaja të mos kuptimit me njën e tjetërin, në të gjitha format. Këto probleme, mos mendoni që ne kishim mujt me i mbyllë mrena për mrena nesh, po këto kishin me rrjedhë pastaj edhe në rajon, e kemi Macedoninë. Na nuk duhet të arrojë Macedoninë që është me mbi 30% shqiptarë. Pas kemi komtarë. Jo, këtu po diskutohet bashkimi Kosovës me Shqiprinë, nuk po diskutohet për bashkimin këmëtar. Një pjesë. Zoti Pasharizi, pra cilat do të ishin përpasit, cilat janë vështirësit ose mangësit?